të gjitha të lajm të publikuar jo më larg se ditën e djeshme në emisionin Report në Rai 3 ku janë zbuluar skandalet e jashtëzakonshme lidhur me këtë majorancë. Ëngjëlla Gaçi, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, është një nga emrat e super përmendur në këtë emisionin investigativ ku duket se ai është edhe pika kyçe që ka ndërlidhur Giorgia Melonin edhe Kryeministrin Rama për këtë marrëveshjen e refugjatëve dhe që do të kushtoj 1 miliard euro para, të cilat do të investohen nga shteti italian dhe që më pas është ngritur pyetja se kush do t'i përfitoj këto para. Nga ana tjetër, Francesco Begeti kërkon paratë e tij dhe pretendon se këto janë paratë të cilat duhet të kalojnë automatikisht në llogarinë e tij. Po ashtu Agaçi është edhe një nga emrat e përmendur në si avokati ish trafikantëve. Shumë zhvillime në raport me këtë majorancë. Ti jeton në Itali dhe a mund të na përcjellësh edhe ne impaktin që ky lajm solli atje, po edhe si e shikon ti këtë majorancë në raport me kaq shumë lajme dhe të vërteta që po dalin në dritë? Tani në qofë se do një impaktin këtu, mund të ju them komentin që bënë dy miqtë e mi që kishin parë emisionin, përdorën fjallën alucinante. Ta që ta përkëthesh një italisht alucinante, do më thënë histori alucinante, është pak një fjallë që nuk ja gjenë do të në shqipë. Nuk po e përshtasin do të përirës vërdetës, po? Por më shumë se që më nduri, që të bënd të duket një realitet që sështë realitet të duket si realitet, një gjë e pabesushme, po themi, alucinante. Problemi është që kjo gjë është alucinante për këta, jo për ne, për sëri e them, sepse për fatë keqë neve në është bërë norm dhe në është imponuar si norm një që më nduri e tilë. Një gjë e tillë e pabesueshme që të marrin ca bandit shtetin, të bëjnë çfarë të duan, ta marrin krimi organizuar shtetin, të shkojë deri lart fare në të ndaj parat, ta shikojmë me sy gjithë çka po bëhet, domthon, sepse këtu edhe asnjë reagim nuk ka në fakt në majorancë. Dhe jo vetëm që s'ka reagim, po që mburren sikur po punojnë, edhe sikur tani po shpifet ndaj tyre. Ndërkohë që ishte shumë e qartë, historina Agaçi sa është folur për inqineratorët që lidhet Agaçi me inqineratorët, se s'po merim me këtë, ka bërë apo s'ka bërë avokatin e kriminelve, pa dyshim që mund këtë bërë avokatin e kriminelve, s'është aty problemi, problemi është tjetër që doli aty, që duke bërë avokatin e kriminelve, duke të është lidhur me këta kriminelet, dhe na doli ajo historia atia shefit të Interpolit, që edhe i Guardia di Finances italiane, se si këta arrin të kapin edhe njerëzit që duhet të huajt me të cilët pastaj mbulojnë realitetin, kur Shqipëria po kanabizohej. Po, kjo është problemi, po. A i Lisi që përmëndej atje, a i italiani që doli dhe në emision, a i jepte informacion si kur ishte 90% e pastruar kanabisi dhe bëj dhe konferenca me ambasadorin Lu në krye që të në thoshtë ne se Shqipëria e ka shdukur drogën, apo jo, ndërko që ky Lisi në bënte afer me atë shehun që ishte një kapo i drogës dhe aty ngeli si peshku pa uj kur ky nxori atë kontratën notariale se si kishte marrë 30.000 hektarë tash ndoshta shifrën apo 30.000 metra nuk ka të them dot eksakt sa kishte marrë në bregun e Vlorës për atë fondacionin e tij. Domthonë se si këta korruptojnë dhe njerëzit. Dhe po ky Agaçi ishte njeriu që i kishte bërë lidhjen me atë. Pra nuk është thjesht një avokat që ka bërë punën e avokatit dhe ka bërë jetën të ndeshme, po duke bërë një lidhje me të tregon që ka mbajtur lidhje me krimin organizuar. Dhe të gjitha këto janë për të hetuar dhe nuk janë pa lidhje as me inqineratorë dhe as me gjithë sistemin që është ngritur në Shqipëri, ku midis të tjerave është edhe korruptimi të huajve që vinë në Shqipëri. Zoj të ponja, si nuk ka një reagim nga ana e majorancës, sepse po shohim skandalet të një pas njëshme
Këtu fusim edhe ato çfarë e karakterizon Bashkinë e Tiranës, skandalet së fundmi ku personazhe dhe emra të rëndësishëm të bashkisë sot janë ose në arrest shtëpi ose po hetohen ose janë prapa hekurave. Si e shikon këtë majorancë? A është ajo në pikën e saj më kritike edhe në periudhën e saj më të errët dhe pastaj kjo do pasqyrohet në vitin e ardhshëm elektorale? Nëse nuk pasqyrohet, si e shpjegoni ju këtë? Bëra dy pyetje. E kuptoj. Me njerë. Më errët nuk është, sepse më errët ata janë pushtet. Më errët është kur bien nga pushteti. Plas në raport me skandalet, që po dalin në dritë, se dakord, ata janë pushtet, se është e keqja më mirë. Në raport me skandalet, pa dyshim mund të thuet që ju ka dalë boja më shumë se sa më përpara, se bie boja, zhduket boja fare dhe del lakuriq mbreti fare, si ç'është. Domethënë, por më lakuritë se kaq më duket se pjesën tjetër janë të dukshme me imaginatë, s'ka nevojë se ta shofësh gjithë lakuriqë. Kuptohet që se çfarë sistemi është ngritur dhe nga kaq sa kemi parë. Problemi ka qenë, siç thash, një lloj legjitimimi që kanë marrë duke sponsorizuar të huaj, duke korruptuar të huaj dhe pak nga pak po ju del boja dhe tek të huaj që i kanë mbështetur, se dhe reforma ajo marrveshja me Melonin për këtë u bë, por kësaj here nganjëherë kthehet në bumerang dhe kjo është fatkeqësia e madhe, sepse është kthyer në bumerang, thua kryeministrit kjo. Bumerang sepse e bëri që të marrë mbështetjen e Melonit, por harroi se Meloni në një farë mënyre në Itali ka opozit, në Itali ka dhe media kundërshtare dhe të pavarura, dhe tani ata në fakt duhet të thënë që ata që kanë qenë pushtet në Itali, ky i ka pas mbajtur mirë fije dhe me ata, kupton? Edhe me mediat që tani po e janë nxjerrin bojën, ka bërë punë. Mirë po, tani ata shohin që ky nuk qen ka ai majti siç besonin, se kanë qenë pak a shumë qendra e majt ka qenë në pushtet në Itali, po ky shko ka ndej këtej dhe tani po fillojnë të kërkojnë, kupton ti, sepse normalisht ajo që bën italianët nuk e bën për ne, për hallin ton. E bën për hallin e tyre, ajo opozita që funksionon atje, thotë dal të shikojmë çik tani edhe shkon. E kuptoj, po këtu duket sikur 1 miliard euro do t'i përfitonte Shqipëria pastaj, të paktën atë çka thuhet në emisionin Report në Rai 3, kështu që edhe italianët janë në goxha vështirësi dhe në pikpyetje të mëdha se ku do të shkojnë këto para, paratë tona i përfiton një shtet tjetër. Shiko, italianët çajnë hallin e 1 miliard eurove që do t'ju ikin atyre. Por në qofë se ne gëzojemi që investohen 1 miliard euro që të na vidhet ato që po na vidhen, na vidhet dhe shkatrohet Shqipëria, ky është një mendim shumë naiv, se me këto gënjen ky, me këto aparat, kupton ti? Sepse aty nuk, vlera e dokumentarit nuk është tek 1 miliard euro që do të investohen aty, të cilat kuptohemi se nuk është se do hynë xhepat e shqiptarëve, se shumica do të janë jo ca ndërtime, pastaj për postë të tjerave, pagat që paguhen për ku diun diferencë të strukturë, nuk është se hynë, por edhe sikur shqiptarët fitonin 1 miliard euro për të mbuluar miliona e miliarda erot që po ju vidhen dhe po ju shkatrohet vëndi, do të ishte fatkeqësi e madhe. Pra, në këtë kuptim, vlera e atij dokumentari është që tregoj se si punon sistemi, një shteti kapur nga krimi organizuar. Zulu Bojan, ju bëra një pyetje.